Vilirata mbyllësyet mëngjesin e së shtunës më 27 dhjetor, duke lënë pas këtë pasuri teatrale gazetareske, mes skeçesh, parodish e studiove radiofonike. Në shtëpinë të ndjerit, mes dhimbjes së familjarëve, miq dhe të afërm, i dhan lajm të mirë në fundit. Djali i tij, Gjoti Rada, tregon momentet e fundit, që nga dyshimi i mjekëve për ftohje të rënd, te kurimi i tij në Turqi, deri në zbulimin e një tumori. Ai thotë se meraku i tij më i madh deri në momentin që mbylli syt ishte nipi i vogël. Konstatuam pa një muaj, domethënë që ai po për 3 ditë që u rëndu fare, domethënë. Pra një muaj pati një kishe si kolli, kështu që un i bëm ca vizita e mjekun për ftohje të vjetër. Ai ishte mas tumoriale pastaj. Gjithmonë më tepër kishte lidhje me çunin tim. Atë kishte domo pikën e vet më dobët. Edhe kur ikëm Turqi që çova për Ertisin. Dhe i bo, po Ertisin, edhe dhe i boshin ca vizita. Thotë babë, thotë u dogja, duhet vetëm çunin ta kem këtu, thotë mua. Ndërsa me komentatorin sportiv Rok Preçi, Vilirada ka komentuar qindra ndeshje. Veliu nuk ishte vetëm shok dhe mik i imi, ai është shok dhe mik i medjes shkruar dhe i medjes folur, është shok dhe mik i tërë shqiptarëve, sepse edhe ata që se kanë njoft e s'kan pi kafe me te, po thuj se e kanë pas pjesëtar të familjes, se ka qenë njëri i humorit, njëri i lapsit, i letrës, i televizorit. Në ndër të tij, nga Bashkia e Tiranës u organizuan homazhe në Teatrin e Metropolit. Presidenti i Republikës Bujani Shani ngushëlloi familjen Rada, po ashtu edhe kryebashkia Kubasha, nëpërmjet një mesazhi në Facebook, shprehu keqardhjen për ndarjen nga jeta të mjeshtrit të humorit. Ndërsa në homazhe mori pjesë edhe ish kryeministri Sali Berisha. Ai ishte një artist me talentin e tij, kontriboi shumë në satirën dhe komedinë shqiptare. Por ndërkohë, ai ishte një nga veprimtarët më të shquar, më të vendosur, më të përkushtuar të Partisë Demokratike. Këshilli bashkiak në 2013-ën e nderoi me titullin Mirënjohja e Kryeqytetit dhe Presidenti i Republikës me titullin Mjeshtri i Madh. Velirada ndroi jetë në moshën 72 vjeçare. Ai ka studiuar për aktrim në Institutin e Lartë të Arteve në vitin 1972-1975. Punoi për 35 vjet në Teatrin e Estradës së Tiranës. Rolet e tij kanë qenë të panumërta, po ashtu edhe komentet e tij sportive.